Sot në këtë konferencë për qeverisjen vendore vlen të theksohen disa gjëra. Dhe së pari vlen theksohet se tani më u provua ajo çka ne kemi nënvizuar qysh në nisje kur ndërmorëm këtë reformë historike për organizimin e shtetit shqiptar që u aplikua dhe u përshtat në teren në një kohë rekord dhe nënvizimi është se vizioni ynë nuk lidhej me asnjë interes pale dhe nuk nxitej nga asnjë nevojë e brendshme për të bërë që një palë të dominonte mbi një palë tjetër. E kundërta është e vërtetë, kjo reformë ishte në këndvështrimin tonë e vetmja rrugë dhe madje shumë e vonuar për të çelur një kapitull të ri në modernizimin e shtetit shqiptar dhe në organizimin e strukturave të këtij shteti në funksion të qytetarëve dhe për të garantuar kushte shumë më të favorshme për një zhvillim të integruar urban, ekonomik dhe social. Dhe faktikisht sot jemi të gjithë dëshmitarë se me zgjedhjet e 21 qershorit kjo reform jo vetëm ishte rruga e dur, por ishte absolutisht dhe e vetmja mënyrë për të bërë të mundura gjëra që për vite të tëra janë bërë të pamundura vendit tonë dhe njerëzve tanë. Sot ne mund themi po ashtu se qeveria në mënyrë shumë të strukturuar po e zbaton hap pas hapi programin e vetë 4 vjeçar dhe si pjesë e këtij programi 4 vjeçar është jo vetëm reforma në kuptimin e riorganizimit të qeverisjes vendore për sa i përket ndarjes së re territoriale, por edhe për shkallëzimi i kësaj reforme në përmbajtjen e qeverisjes vendore. Faktikisht u prish një statu quo 20 vjeçare që pati pasoja të mëdha për vendin, që solli shkatrime të mëdha në territor, që solli shpartallim të madh të burimeve tona të zhvillimit, që solli humbje të madhe të aseteve dhe të pasurive të këtij populli, për shkak të një organizimi tërësisht jashtë kohe, i cili u shqente në mënyrë dramatike korrupsionin, klientelizmin, nepotizmin dhe mbi të gjitha kaosin në administrimin e financave dhe në administrimin e pasurive të patundshme dhe të burimeve natyrore të këtij vendi. Një administratë komunash që ju kushtonte shqiptarëve 25 milion dollar në vit, ku 80 komuna kishin më pak se 5000 banor, ndërsa 71 komuna kishin të ardhura zero. I vetmi vend në rajon sot, nëse sot jemi i vetmi vend në rajon, që pavarësisht se jemi vendi më i pasur në rajon dhe i dytin në Europë për burime ujore, vuajm
mungesën e furnizimit normal me ujë të pishëm dhe të ujitjes të tokës sonë bujësore, në radhë parë, kjo arsye lidhet me gjithë këtë sistem skandalos organizimi dhe administrimi që për vite me radhë ju imponua Shqipërisë në mungesë të vullnetit dhe të forcës politike që duhet të jepte fund këtij organizimi krejtësisht çoroditës. Sot ne regjistrojmë një humbje katastrofale të tokës bujqësore. Dhe ky organizim i mbrapsht territorial, administrativ dhe institucional është arsyeja kryesore. Sot ne jemi i vetmi vend në Europë, edhe në rajon, që nuk mbledh dhe nuk përpunon plerat në pjesën më të madhe të territorit të vendit. Dhe që faktikisht me mbetjet krijon burime rreziku të vazhdueshëm dhe degradimin të vazhdueshëm mjedisor. Edhe kjo në radhë parë lidhet me këtë administrim skandalos që u imponua për 20 kusur vite me radhë. Dhe faktikisht sot, nëse sot ne kemi dhe një territor shumë fragmentuar për nga pikpamja e mungesës së aksesit në shërbime dhe në financime, edhe kjo lidhet me sistemin e mbrapsht që u imponua për vite me radhë nga dritshkurtësia dhe mungesa e plotë e vullnetit politik për ta kryer këtë reformë. Dhe duke folur për reformën, besoj se është momenti për të thënë, pa dashur provokoj askënd, që është reforma më e thellë dhe më e suksesshme dhe jo konsensuale. Që do thotë që kërkimi i konsensusit me çdo kusht dhe duke shkelur çdo vlerë cilësore të produktit nuk është domosdoshmërisht rruga më e mirë. Unë dua të falenderoj këtu të gjithë këta zotrinë që janë këtu në këtë platformë. Fatkeqësisht nuk ka zonja këtu gjë që nuk e shpreh tamam edhe një arritje tjetër shumë të madhe të reformës, që për herë të parë ne siguruam jo vetëm aksesin e grave dhe të vajzave në procesin e vendimarrjes në nivelin vendor, por shënuam një arritje historike për Shqipërinë dhe për rajonin. S'po shtyem më gjatë se nuk duhet akuzohem se po i bëjmë kashillëk Francës për shembull, sepse jemi dhe ambasadori i Francës më mirë kupton, jemi përpara Francës tani në këtë proces, gjë që më ka konfirmuar dhe presidenti i Francës në takim. Kemi 50% gra dhe vajza në këshillat bashkiak të Shqipërisë. Franca nuk i ka. Edhe nuk do t'i ketë për shumë vite të tëra. Megjithatë, shembulli i Shqipërisë duhet ju inkurajoj që ta merrni dhe ju këtë hap të guximshëm. Kështu që duhet të falenderoj me të rast dhe të gjitha zonjat që janë përfshira në këtë proces, pasi ka qenë një proces ku konsensusin e kemi kërkuar tek principet dhe tek vlerat e reformës, jo tek dakordësia mes partish që kanë rënë dakord që ditën e parë mos bien dakord. Dhe dialogu me publikun në territor ka qenë jashtëzakonisht i frytshëm për të bindur edhe miqta ndërkombëtar se konsensusi ishte mbar popullor. Dhe faktikisht në të gjithë territorin, fal instrumentit të anketimit që u përdor nga donatorët për të qenë të qetë me ndërgjegjen e tyre që nuk më mbështesin një parti dhe nuk po linin mbar një parti tjetër, tregoi se kudo shqiptarët në një shumicë dërmuese kërkonin këtë transformim. Kudo shqiptarët në një shumicë dërmuese kërkonin të çliroheshin nga ligjet feudale të feudeve të vogla dhe nga imponimi i feudalëve të vegjël që u krijuan për shkak të këtij
organizimi monstruos për Shqipërinë për vite e vite të tëra. Nëse ka një shkatrim të inventarizuar më së miri zë për zë në gjithë tranzicion të vështirë, është shkatrimi që i ka sjell vendit keq organizimi territorial dhe administrativ në territorin e vet për 20 e kusur vite. Në anë tjetër, dua sigurisht dhe unë të falenderoj ministrin e pushtetit vendor se e shoh që sa herë mbledh donatorët gjithmonë e falenderoj, nuk e di a është falënderim gjenuin i donatorëve apo është porosia e ministrit. Po lejoni të them një gjë që dhe në këtë pikë ministri besoi është dakord me mua që çfarë do të bënte ministri, kjo punë nuk do kishte pasur rezultatin e jashtëzakonshëm që pati pa komisionin e reformës në parlament dhe pa dedikimin e kryeministrit Bashkim Fino, i cili ka qenë një kryetar bashkie dhe pastaj në të gjithë aktivitetin e tij si kryeministër, si ministër, si parlamentar, i ka mbetur gjithmonë besnik i palëkundur ides së kësaj reforme dhe të këtij transformimi. Megjithatë, kjo ka kaluar. Ajo që vjen është pjesa më e bukur e reformës, edhe më e vështira, që ka të bëjë me dhënien përmbajtje të kësaj qeverisje në nivelin vendor, e cila nuk mund të vazhdojë më të trajtohet si pushtet i decentralizuar kur vjen puna për t'i dhënë kompetenca në letra dhe si pushtet i harruar kur vjen puna që kompetencat shoqërohen me burime njerëzore dhe me financime. Pra, për 20 vjet ajo që është quajtur decentralizim në fakt ka qenë kalimi halleve të qeverisë qendrore tek qeveria vendore pa i kaluar as mjekët as ilaçet, vetëm smundjet. Ndërkohë që ne duam të bëjmë të kundërtën, ne duam që të gjitha ato që prezumojmë se janë arsye pse e bëjmë këtë reformë, të kthehen në instrumenta që kryetarët e rinj të bashkive dhe bashkitë e reja të mund të bëjnë politika zhvillimi dhe të mund të bëjnë shërbime cilësore. Nuk mundet dot t'i themi kryetarëve të bashkive juve do të merrni pjesë në hallin e madh të ujitjes dhe të garantimit më në fund të ujit për të gjithë në zonat bujqësore, por ne nuk do t'ju japim as njerëz, as financa. Ju mblidhni taksat. Kjo nuk funksionon. Kështu që në këtë aspekt ne jo vetëm do t'ju japim përgjegjësin që duke qenë më pranë njerëzve të fshatit, ata të mund të luftojnë bashkë me ta, që të mos mbetet më asnjë metër katror tokë bujqësore pa ujitur, por edhe financimin e nevojshëm, edhe burimet e nevojshme njerëzore. Dhe prandaj, një nga pikat e kësaj reforme do të jetë transformimi i gjithë strukturës, i gjithë nivelit të poshtëm të qeverisë në territor në dy drejtime. Një pjesë e këtij niveli do të bashkohet me Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural për të forcuar bashkëpunimin me fermerët, për të ndikuar në rritjen e kapaciteteve njerëzore dhe në rritjen e kapaciteteve për të shkruar dhe financuar projekte të zhvillimit bujqësor, pa cilat as Bashkimi Evropian dhe as qeveria nuk mund të financojnë fermerët, as edhe bankat, dhe pjesa tjetër duhet e gjitha të shkojë si mbështetje njerëzore dhe logjistike për pushtetin vendor. Nuk është qeveria struktura që duhet hapi kanale e duhet pastroj kanale. Kjo, sepse kjo është i përket feudalizmit. Kanalet duhet i pastrojnë, duhet i sigurojnë dhe ujin për vadinë duhet a garantojnë
bashki. Po ashtu, në aspektin e kemi një problem tjetër konkret, që sot kemi një strukturë të pa imagjinueshme. Për çdo infermiere, firmos Ministri i Shëndetësisë. Për çdo infermier. Si mund të quhet shtet? Një shtet ku Ministri i Shëndetësisë duhet të japi dakordsinë për emërimet e infermierëve. Ndërkohë që ne eksperiencën e portalit të mësuesve për Shqipërinë do ta përcjellim edhe në këtë drejtim, duke bërë që të gjithë ato që janë në këtë profesion dhe duan të kontribuojnë në sektorin publik, të marrin pikët në bazë të testimeve të organizuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe pastaj të jenë bazë e hapur të dhënash për bashkitë dhe për kryetarët e bashkive, që nga ajo bazë dhënash të marrin infermierët sipas rregullat përcaktuara, duke respektuar kreditet e tyre dhe duke i çuar aty ku ka nevojë për shërbim. Sepse ajo që kemi vënë re, ajo që kemi dëgjuar nga gjithë kryetarët e bashkive nëpër territor është që në shumë raste të emëruarat apo të emëruarit e shtetit si infermier nuk shkojnë fare aty ku duhet jenë. Janë shumë të thjeshtë për të kuptuar se sa shumë vite kemi humbur me këtë histori krejtësisht papranueshme. E njëjta gjë për mësuesit. E njëjta gjë për mësuesit. Duhet të stabilizojmë portalin dhe pastaj duhet t'ia lëmë bashkive kompetencën për të bërë gjithë përzgjedhjen. Nuk mundet më të vazhdojmë ta mbajmë të centralizuar këtë proces. E njëjta gjë për zjarfiksit, por edhe për policinë e shtetit. Ne nuk kemi mundësi të mbajmë struktura mbas strukturash. Dhe ne duhet bëjmë të mundur që kryetari i bashkisë të ketë të drejta përgjegjësi konkrete në raport me shfrytëzimin e forcave të policisë së shtetit për të gjitha çështjet që lidhen me bashkinë. I vazhdojmë të jemi një vend ku ka shumë struktura dhe mbi struktura. Kemi 328 institucione në nivelin ndërmjetëm. Parafiturojnë, 328 institucione në nivelin ndërmjetëm, që kërkojnë para, që kërkojnë njerëz, që kërkojnë shpenzime, që kërkojnë karburant, pa folur pastaj që ç'a bëjnë me to. Kjo nuk mund të vazhdojë. Duhet ta fjeshtojmë maksimalisht shtetin dhe duhet të fjeshtojmë punën e të dy niveleve, niveli qendror dhe niveli vendor, dhe qeveria qendrore duhet vazhdoj të tërhiqet nga punët komunale, duhet vazhdoj të tërhiqet nga ekzekutimet. Qeveria qendrore duhet marrë gjithmonë shumë rolin e politik bërësit dhe të monitorusit dhe të garantit të standardeve. Kemi qeverin qendrore që bën më shumë tendera në gjithë Europën, në gjithë rajonin. Në rajon ndoshta kemi edhe të tjerë, se ky rajon jonë është rajon tenderash, po në Europë. Atëherë duhet të lëshojmë jashtëzakonisht shumë në këtë drejtim, për të siguruar eficiencë dhe për të krijuar mundësitë që pastaj çdo proces të jetë i kontrollueshëm. Nëse qeveria do të merret shumë më tepër me standardet dhe me kontrollin e standardeve dhe do të jetë shumë më pak e kërcënuar nga konflikti i vazhdueshëm i interesit që dhe vë standardet dhe i kontrollon standardet dhe i fshe pastaj ato që nuk bëhen mirë, nuk shkojmë shumë larë. Dhe mbi të gjitha duhet përgatitemi, sepse jemi në kushtet kur themi integrim, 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 por jemi larkë së bëri gati strukturat e integrim. Në gjithë të vite nuk është bërë asgjë. Kjo qeveri ka filluar për e të parë të merret me këtë punë. Dhe hapi tjetër do tjetë krijimi shumë shpejt i rajoneve të zhvillimit për të kondensuar maksimalisht gjithë të zyra, agjensi, institucione, letra, burokraci, çmenduri që janë në të gjithë territorin
dhe që vetëm thithin para dhe nuk japin asnjë gjë mbrapsht. Ndarja e Shqipërisë disa rajone zhvillimi. Jo në kuptimin e qarqeve apo në kuptimin administrativ, po në kuptimin e krijimit të poleve të sinergjisë mes bashkive për të siguruar nga një anë kapacitete për projektet europiane, për fondet strukturore europiane, siç e ka çdo vend që është integruar apo që synon të integrohet, do të na krijojë lehtësira të mëdha dhe do të na krijojë një ndërveprim shumë më të madh. Dhe besoj që është me shumë rëndësi po ashtu këtu të theksohet edhe diçka tjetër. U fol për kaosin që do ndodhte, për fundin e botës që do vinte mbasi kjo reformë tynde në fuqi, për gjithë njerëzit në fshat që do mbeteshin pa pika referimi. Asnjë komunë e djeshme nuk e ka humbur asnjë ditë aftësinë për të dhënë shërbime. Dhe kjo fal për gatitjes që bëri qeveria dhe agjencia përkatëse që u ngrit me propozim të kryeministit Fino për të jetësuar procesin e decentralizimit. Por ne nuk duhet mbetemi këtu. Shërbimet që japin njësitë tonë administrative janë shërbime mizerable. Tani është koha për të shkuar më tutje dhe për të qenë inovativ. Dhe për këtë arsye ne po punojmë shumë fort në anën tjetër me shërbimet online. Dhe kemi një numër të konsiderueshëm shërbimesh që shumë shpejt do të jenë online dhe do të jenë shërbime që do të mund të japin njësitë administrative. Ne duhet afusim pushtetin vendor si shërbime në celularin e çdo qytetar. Dhe duhet ta bëjmë këtë me shpejtësi. Nuk është diçka absolutisht e pamundur dhe nuk është diçka që të tjerët do ta dëgjonin për herë të parë këtu sepse kanë bërë përpara nesh. Duhet ta afusim në celularin e çdo qytetari shërbimin publik kur vjen puna për letrat, për dokumentat, për certifikatat, për njoftimet, për gjitha me radhë. Dhe kjo është pjesë edhe e një reforme që do të vazhdoj intensivisht këtë vit për të rifituar dhe për të thelluar madje pozicionin në kuptimin pozitiv edhe në doing business, ku patëm një rënje të parashikuar për shkak në radhë parë të bllokimit leje ndërtimit, po ku jemi shumë të vetëdijshëm se çfarë duhet bëjmë. Dhe në këtë aspekt, për ta mbyllur, unë shpreh shumë keqardhje që janë numërohen me gishtat e njerëz dorë, kryetarët e bashkive të Partisë Demokratike që janë këtu të pranishëm, po më shumë se sa për këtë shpreh keqardhje që kryetarët e bashkive përsëri krijuan Shqiponin me dy koka të shoqatave, ndërkohë që do të ishte fort e udhës që të mbani një shoqat dhe të funksiononin si një trupe vetme, pa agendat ndara politike, po për të qënë një palë konstruktive dhe grup presioni që ne t'i qënë për para këto reformë. Mos mendoni që kjo është proces që ka të bëjë thjesht dhe vetëm me një palë, edhe kur vjen puna për të bërë reforma. Reformat edhe në një ndërmarje private krijojnë rezistencë brendshme, jo më në një palë politike, brenda një palë politike. Dhe në këtë pikë, kryetarët e bashkive do të ishin një ndihmë e madhe nëse do të ishin një grup i vetëm presioni. Arsyeja pse ne nga ana jonë vazhdojmë të nxisim unifikimin e shoqatës së kryetarëve të bashkive nuk është se duam të vëmë shoqatën e bashkive nën kontrollin politik të partive koalicionit qeverisës. Se s'kemi nevojë për të gjë. Por arsyeja pse ne nxisim këtë është sepse e kemi të domosdoshme. E kemi të domosdoshme në këtë sfidë që të punojmë së bashku. E kemi të domosdoshme në këtë sfidë që t'i adresojmë së bashku problemet dhe kemi të domosdoshme në këtë sfidë dhe që t'jemi nën presion. Shumica duhet jetë jo nën presion, presioni i pakicës në parlament është gjë e ditur, po jo nën presionin thjesht politik, që është një presion përgjithsisht banal në Shqipëri,
po në impresionin e nevojave konkrete dhe të ideve konkrete të kryetarëve të bashkive. Dhe këtu ne nuk bëjmë diferenca të janë të majtë apo janë të djathë, kush i ka zgjedhur e më radh. Këtu ne thjesht duam kompaktësi në një proces nga ku o fitojmë gjithë bashku, o humbasim gjithë bashku. Dhe me fitim gjithë bashku, unë konsideroj të fitimin që do të kenë nga ky proces komunitetet dhe qytetarët. Me humbim gjithë bashku, kuptoj faktin që kryetarët e bashkive do të kenë të pamundur, do të kenë thjesht të pamundur të dalin për para popullit në zgjedhje të arshme, me rezultate konkrete për ato që kanë premtuar, nëse kjo reform nuk shkon deri në fund. Këto njësi të mëdha janë teorikisht shumë më të arsyeshme, por janë praktikisht shumë më të vështira nga pikpamja e qeverisjes së mirë. Dhe për të përballuar këto vështirësi duhet kompaktësi në organizim dhe në bashkëveprim. Duhet punojmë si një skuadër. Dhe kjo nuk lidhet me flamurin e partisë së cili ka në çatin e shtëpisë tij, por lidhet me punën konkrete që duhet bëjmë. Unë jam i bindur që donatorët janë të gjithë në sot në një pozicion testimi. Sa ja vleti gjithë ajo që bën dhe bën jo pak, është shembulli më spektakolar në historinë e Shqipërisë për shpejtësi, kur donatorët nuk kanë qenë kaq të shpejtë, përkundrazi. Dhe kur nuk kanë qenë kaq të shumtë në një projekt. Por ama ose do t'ju marrim para akoma ose do t'i bëjmë që të çajnë dhe paratë që na kanë dhënë. Unë besoj që të gjithë jemi të interesuar që këta t'i japin para, prapë se kanë shumë, nuk i japin kollaj, nuk janë zëmërgjërë si shtonë, nuk e bëjmë fare bile për zëmërgjërësi, e bëjmë për interes, por ne të bashkojmë interesa. Dhe këti burimi financimit i marim maksimumin. Mund t'ja marim maksimumin vetëm duke qënë serios në raport me angazhimet e marra. Dhe që nga momenti që shikojnë që lindë një shqiponjë dukrenare me kryetarë bashkish të majtë këtej, kryetarë bashkish djathë ndej, njëra koke shqiponjës shef nga bulevardi, tjetra shef nga shqupi, që aty fillon edhe bëhet më e vështirë për të financuar. Ja dhe ja them të kryetarët bashkive, sepse tani që kanë fituar zgjedhjet, në kokën e tyre ka vetëm një gjë, ku janë lekët? Ku janë lekët? Ja ku i keni lekët. Po doni, merreni. Zdoni, atëherë rini edhe prisni justifikimet e qeverisë. Faleminderit.